In Broma, mirë se erdhët në prezantimin për kujtim i datë 7 prill 1939, datë që njëhet si datë paktën nga besoj pjesa më e madhe ose gjithë shqiptarët, shpresojmë paktën, po përveç datës bërësirë si shumë gjyra nuk njën dhe nuk dijen, dhe prandaj më mbledhur sonde për diskutuar pak për këtë për vjetor dhe për ndarë mendimet tona modeste. Unë vetë jam muzikolog, studiuesi muzikës dhe muzikant, po ja pasionuar dhe për temat historike, temat kulturore dhe temat shpirtërore. Kemi përgatitur një prezantim rreth çerekore me disa diaporama, domethënë slide në Google, të cilin do ta fillojmë që tani. Si rezultati politikës imperialiste të diktatorit italian Benito Mussolini, Shqipëria pushtua në 7 prill 1939, 22.000 trupa italiane me 400 avion, 300 tange dhe 82 anije lufte sulmuan gjithë portet e Shqipërisë njëkohësisht. Anijet u ndanë në 4 grupe dhe zbarkuan në Vlorë, në Durrës, në Shëngjin dhe në Sarandë. Do të shohim një film nga arkivi francez i cili flet për këtë ngjarje. Nuk e di zëri kam vështirësi shumë dëgjoj. Nuk mund ta dëgjojmë? Ja, unë nuk e dëgjoj zërin e filmit. Que violente manifestation de force. Ah, mon trafic, il m'a fait 10 000 euros. Depuis quelques mois, l'Europe vit dans une atmosphère de tension angoissante. Il ne se passe, pour ainsi dire, pas de semaine que les États totalitaires ne se livrent à quelques violentes manifestations de force contre les nations qui les entourent. Cette fois, c'est un petit peuple presque sans défense qui vient, au mépris des traités et des engagements les plus formels, d'être l'objet de la part de l'Italie fasciste d'une injuste et brutale agression. Répondant à l'appel de leur voix, que l'on voit ici lors de son récent mariage, les Albanais ont défendu leur indépendance, les armes à la main, et ont opposé à l'envahisseur une farouche résistance. Mais le déséquilibre des forces en présence est tel que l'issue du combat n'est malheureusement pas douteuse. Que peut la petite armée albanaise, composée seulement de 14 500 hommes et de quelques bataillons féminins, contre un corps expéditionnaire puissant, abondamment pourvu de canons, d'avions et de tanks? Sans doute l'occupation complète de l'Albanie sera bientôt réalisée, mais c'est là une opération sans risque et sans gloire qui ne contribuera en rien à relever le prestige du fascisme italien. Pak a shumë në filmin, në fjalë, u tha që sigurisht pushtimi i Shqipërisë nga Italia fasciste ishte një gjë child we're all responsible. Dhe domethënë burimet franceze dhe Shqipëria domethënë me një ushtri shumë modeste kishte pamundur që të bënte ballë trupave fasciste, trupave pushtuese. Dhe pak a shumë domethënë besoj ato që kanë kuptuar frëngjisht e kanë kuptuar domethënë dhe në mënyrën se si është prezantuar. Po do ta shohim prezantimin e dytë, që është prezantimi britanik, i cili është i ngjashëm me arkivin francez. Në të dy rastet janë përdorur materialet filmike të kohës, pra foto dhe videot, jo ajo përpara këtij. Foto dhe videot këy e kohës. Good Friday morning along the coast of Albania. Good Friday morning when the world pauses in its labors to remember the Prince of Peace. But today in the tiny kingdom on the Adriatic, people look out across their harbors down the muzzles of Italian guns. Look into the faces of Italian soldiers. Look up to masses of Italian warplanes. Read leaflets in their own language, calling upon them to surrender immediately or be massacred from the air. Some reports say the Albanians resisted the invaders, but what can a nation do outnumbered 40-1? So into the capital Tirana rides the Italian army, and soon a free assembly of Albanians offers the crown to King Victor Emmanuel. And when all the snipers have been combed out, Count Ciano struts in to take charge. He takes a bow from the balcony, welcomed by the entire population. Të njëjtën gjë thotë arkivi britanik, si arkivi francez, na jep dy informacione interesante. Është që pushtimi ka qenë një ditë premte, pra ditë xhumaje, dhe raporti i trupave ka qenë 1:40, domethënë një raport shqiptar me 40 trupa italiane, domethënë imagjinoni raportin i cili ka qenë. Arkivi i fundit dhe i tretë
është nga arkivi italian i cili sigurisht bën propagandën e tij, sepse ka një tjetër për para, falem. Dhe do ta shikoj para sa e kryesh. Nuk po hapet. Nuk klikohet. Nuk ka problem. Domethënë para shumë edhe pse nuk klikohet, unë do ta them me dy fjalë. Në arkivin fjalë italian janë trupat italiane që zbarkojnë në Sarant, Santi Quaranta i thonë italianët, 40 shëmtor. Dhe duken domethënë trupat që po pushtojnë si çipam tek filmimet e përparshme, por në një prizëm si më thon, të themi të propagandës italiane. Por ndërkohë unë do të flas pak për disa dokumente të kohës. Në këtë rast janë gazetat e kohës, kryesisht franceze, amerikane dhe italiane, si e kanë pasqyruar ose si e ka pasqyruar shtypi i kohës pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Kjo është një gazetë franceze, L'Ouest Éclair, e cila thotë që falë regjimit të forcës, Italia angazhohet kundër Shqipërisë me një operacion brutal ushtarak. Ndërsa në tjetrën, po shtypi francez i kohës, Le Journal, i thotë që e pushtuar nga Italia, Shqipëria mbrohet. Edhe pas rezistencës intensive të trupave të mbrojtit zog, agresorët, falë mjeteve të fuqishme ushtarake, arritën të marrin në kontroll disa pika të bregdetit shqiptar. Gjithashtu dhe gazeta amerikane The Arizona Daily Star thotë që Italia shkon në Shqipëri, ndërsa Gjermania nxjerr shpatën dhe Anglia qëndron larg. Gazeta e famshme amerikane The New York Times thotë tekstualisht forcat italiane zbarkojnë në Shqipëri, Roma raporton rrezikimet e saj nacionale, ndërkohë që Britania i ofron ndihmë Hungarisë. Amerikanët në këtë foto shumë interesante protestojnë në ambasadën italiane në Washington DC në 7 prill 1939 dhe punojësi, si më thoni, i ambasadës asdherë nuk e hapë, në më thonë, i lënë jashtë. Ky është një dokument shumë interesant nga Franca, i cili paka shumë, po e përkthejë tani direkte, thotë që populli shqiptar i bën një apel ose një thirrje popullit italian në përmjet radiodifuzimit të radios, që cila sapo ishe hapur Radio Tirana, është hapur një vit para pushtimit, në 1938, dhe i thotë, italian, regjimi Mussolinit nuk ju mjaftoj 5 vite luft ekonomike që na keni bërë, dhe në të vërtet, qëllimi juar kryesor është që të rriteni politikisht, dhe prandaj po na sulmoni sot neve një popull që me 1 milion banor, i cili gjatë gjithë historisë në përshekuj, ka qenë gjithmonë i, si më thënë, krenar për pavarësinë e ti dhe lirinë e ti, dhe i ka dhënë shenja misie popullit italian. Tjetër protest shumë interesante bërë nga Fanoli, Monsignor Fanoli, i cili ka qenë dhe ish drejtues i shtetit shqiptar, i cili thot në New York, ku jetonte në atë periudhë, këtu thuhet që ka qenë president i Republikës Shqiptare në këtë, të paktën në këtë letër, por ndërkohë nuk është drejtues i shpirtëror i ortodoksëve shqiptarë në Amerikë, i cili proteston, dhe më thënë, kundër pushtimit të Shqipëris nga Italia fashiste. Dhe protesta e ti shkon në shëqërin e kombeve të kohës, le Societe de Nation, dhe bën një telegram zyrtar kundër aksionit militar italian në Shqipëri. Dërse tani, do të kemi, si më thënë, pikpamin tjetër, pikpamin e propagandës italiane, e cila sigurisht e shef shumë dryshe, aneksimin dhe pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Corriere della Sera, gazeta famshme italiane, thotë që trupat tona hynë në Tiranë, kryeqytetari shqiptar i pushtuar këtë mëngjes në orën 9:30 dhe e quan aretisjen poshtruese të mbretit zog dhe të qeverisë së tij. Trupat italiane janë një fortresë solide në mes të banditëve. Pra, trupat shqiptare, të cilat janë pjesë e mbretërisë shqiptare, të cilat mbrojnë vendin e tyre dhe japin jetën për vendin e tyre, nga gazeta italiane quhen si bandit. Një tjetër gazetë italiane, Resto del Carlino, thotë që fuqia e perandorisë së re të Romës, kjo është diçka shumë interesante sepse Roma në atë periudhë
ka filluar pushtime të tjera, domethënë, siç ka bërë edhe në Afrikë, në Abisini, në Somali, Eritre, edhe Shqipëria është pjesë e projektit të një perandorie të re, ku Roma e mendon vetën të jetë perandori e re në mesve, dhe ushtarët italian mbajnë urdhrin, drejtësinë dhe paqen në Shqipëri. Saranda, Durrësi, Shëngjini, Vlora, Lezhë dhe Delvina, të gjitha këto me emrat italiane korrespondente, janë pushtuara. Qytetarët e Vlorës ngrenë flamurin tringjyrësh për flamurin italian te kulla e Sahatit. Bandat e kriminalave të liruar nga Zogu përpiqen pas sukses të ndalojnë pushtimin. Pra dhe njëherë kemi një denigrim total, domethënë të forcave shqiptare të mbretit Zog, të cilat mbrojnë vendin e tyre nderin, dhe nga gazeta e njohur italiane quhen si banda kriminale. Po kush janë këto forca? Majori Abbas Kupi, lindur në Kruj në 6 gusht 1982 dhe ndruar jetë në New York në 9 janar 1976. Ushtarak, aktivist i çështjes kombëtare gjatë luftës së dytë botërore. Me zbakimin italianëve në Durrës në 7 prill 1939, ai komandoi garnizonin e Durrësit, duke bërë qendres për 8 orë. Me pushtimin e Shqipërisë u largua në Stamboll. Në qershor të vitit 39, familja e tij e përbërë nga 3 djemt, Petriti, Rustemi dhe Fatbardi, bashkë me nënën dhe motrat u internua në Himar. Mujo Cakulli, i njohur si Mujo Qinaku, i cili është dëshmori i famshëm i luftës së mbrojtjes të Durrësit, lindur në 1896 në Ulqin, ishte oficer i ushtrisë mbretërore shqiptare, i cili në krye të repartit të marinës në Durrës kreu rezistencë në 7 prill ndaj forcave italiane, ku dhe ra dëshmor dhe pas vdekjes u nderua si heroi i popullit. Ka rënë shumë dëshmor në të vërtetë atë ditë në Durrës dhe besoj edhe në qytete të tjera, po ndoshta profesor Ardiani mund të na thotë diçka, nëse ka besoj një informacion. Ama me sa kam hasur unë, numrin varion, domethënë burimet nuk janë dakord, shkojnë nga 100 e ca deri në 1000 të rënë. Por interesante është edhe një pjesë e tyre nuk i dihen as emrat, sepse historiografia komuniste nuk është marrë fare, domethënë i kalon hares me qëllimisht, prandaj nuk e dimë edhe sot kësaj dite sa të rënë kemi eksaktësisht dhe cilët janë ata. Dhe këtu duket domethënë trupat italiane që zbarkojnë në Durrës me një arsenal të jashtëzakonshëm. Po ashtu edhe në foton tjetër. Janë foto që na kujtojnë pak a shumë luftat e famshme që na kalas, të cilën e prezantova para 2 javësh, ose temi zbarkimet që janë bërë nga amerikanë në Normandi. Ajo që është interesante është në Shqipëri, një ndër fuqitë më të mëdha të botës, Italia, zbarkon me një numër ushtarësh të jashtëzakonshëm, mbi 22.000 trupa, me tange, me aviona, me 82 anije, dhe shqiptarët mbrojnë veten sepse nuk kanë asnjë alat përveç amerikanëve që protestojnë, të themi, që ti mbrojnë. Ndërkohë që vendet e tjera europiane si Franca, që janë shumë herë më të mëdha, shumë herë më fuqishme dhe shumë herë më të armatosura, nuk bëjnë fare rezistencë ushtrisë naziste ose dhe shtetet tjera të Evropës qendrore. Domethënë ky është element shumë i rëndësishëm për tu theksuar. Gjithashtu tangat italiane janë kudo në rrugët e Durrësit, në rrugët e Tiranës dhe prandaj në gjithë Shqipërinë, nga portet që u pushtuan. Këtu duken ushtarët italian me biçikleta, të cilat përdoreshin shpesh në luftën e dytë botërore si mjet shumë i përdorur, përballë torre venecianës në Durrës, përballë portit të Durrësit. Gjithashtu në Tiranë, ato arrinte në këtë ditë në 7 prill 39 dhe këtu janë në sheshin në Skënderbej, para xhamisë të Embeu dhe kullës së Sahatit, cilat shqyrë Zotit kanë mbetur akoma dhe sot. Por ajo që është interesante është që për të krijuar një farë propagande, për ta bërë veten sa më miqësor me shqiptarët, ushtarët italianë në këtë foto kanë veshur edhe qeleshët e bardhës shqiptare për tu duhur pak si të shqiptarizuar. Po ashtu dhe një foto tjetër, trupat italiane. Ajo që duhet të thojë është që në të vërtetë politika italiane ndaj Shqipërisë, vitet para pushtimit, është një politikë e cila paraprgatit pushtimin, duke detyruar për shkak të Shqipërinë, këtë e thon vetë historian italian, që të kopjonte tekstet e shkollave italiane. Dhe gjithashtu studimi i gjuhës italiane të bëri detyruar në çdo lice, kolegj dhe mbi të gjitha në Akademinë Ushtarake. Kjo ishte për para përgatitur pushtimin dhe vërtet Italia ndërtoi rrugë dhe ura në Shqipëri, po në të vërtetë ato i shërbyen ushtrisë fasciste për ta kryer pushtimin sa më shpejt dhe në mënyrë sa më efikase. Në imazhin tjetër kemi një foto të fundit ku duket një djalë shqiptar
me qeleshën e Shqipërisë mesme, i cili në mënyrë shumë simbolike, thuhet që kjo foto është në 7 prill 1939, nuk e di sa e vërtet është, ndoshta mund të ketë studiu që mund ta vërtetojnë, por aty nuk i mbetet gjë tjetër se sa të ngrej flamurin shqiptar dhe të shpresoj në një ditë më të mirë për Shqipërinë, tani më e pushtuar nga Italia fashiste. Ky është prezantimi. Ju falenderoj për ndjekjen, edhe duhet thuaj 2-3 fjalë fundit dhe pastaj ndoshta mund të hapim mikrofonat, ndoshta profesor Ardiani do ishim shumë të nderuar po të kishim edhe mendimin tuaj, po mund të thuaj 2 fjalë fundit që në të vërtetë mbas pushtimit, mira shqiptarë u internuan për ndjenja antifashiste në burgjet e Shqipërisë italiane, Shqipërisë fashiste, dhe propaganda italiane sigurisht e prezantonte Shqipërinë jo si një pushtim, po si një bashkim i dy kurorave, kurorave italiane, të rejtit mbretit Viktor Emanueli, me kurorën e mbretit Zop, të cilin sigurisht kishin bërë çmos që ta vrisnin para pushtimit disa vite para, po asnjëherë nuk kishin mundur dot t'i arrinin. Dhe mbretit Zop me aq sa historia jona ka mësuar se dhe kjo çështje duhet zgjidhur dhe duhet zbarur, nuk i mbetet gjë tjetër vetë se të artise nga vendi ku ai vet kishte themeluar, domethënë një farmacë dhe shtetin shqiptar, po dhe mbretërin shqiptare, me djalin e tij i cili ishte lehon në sa kishte lindur, pra në kushte shumë të vështira. Gjithashtu propaganda italiane e prezantonte aneksimin e Shqipërisë si të vetme zgjidhje, dhe këtë e thonë një stranet italian sigurisht, për të larguar qeverin në thonjzat të korruptuar shqiptare, pra qeverin e mbretit Zop, jo vetëm mbretin, po të gjithë qeverin e shte korruptuar, dhe për pos kësaj për ta modernizuar vëndin, pra ato e mendoni vetën si modernizator të Shqipërisë. Por, në të vërtet, Italia do të shfrytëzonte burime natyrore, të cilat kishte vite që i shfrytëzonte, nëpërmjet traktatave që një pjesë të rasteve ishin ndaj të imponuar, sepse Shqipëria nuk kishte dhe shumë zgjidhje, nuk kishte dhe shumë alat, por duke qenë e pushtuar Shqipëria, aneksuar, sigurisht e pushtuesi bën çdo me burime natyrore. Neve edhe sot e kësaj dite kemi Shqipërinë të qeverisur nga shqiptarët që shfrytëzojnë burime natyrore siç duan ata. Imagjinoni në periudhën e pushtimit. Ajo e fundit që duan të themë është që në të vërtetë italianët nga pushtimi i 39-s deri në 43-shin ku largohen dhe kur hyn fush trupat naziste nuk themelojnë asnjë universitet, asnjë institucion, si më thënë, universitar. Përkundrazi i dekurojnë shqiptarët që të kryejnë studime përveç studimeve teknike, të cilat do të ishin në interes të qeverisë italiane dhe këtë gjë e thon gjithashtu historianët italian. Pika e fundit që dua të ndaj ishte urbanizimi, i cili nisi sigurisht vite para pushtimit, kryesisht në Tiranë, i cili ndryshoi të themi imazhin e qendrës së Tiranës, po në të vërtetë dhe urbanizimi, po sipas disa historianëve italian, ishte pjesë e politikës fashiste, i cili u vazhdua dhe mbas pushtimit sigurisht, dhe në të vërtetë dhe ministritë të arkitekturës fashiste që ngjenden në qeshin Sëmërbe, në qendrën e Shqipërisë, ishin ministritë e luftës dhe zyrat e ushtrisë italiane në të cilat ajo u vendos. Nuk e di nëse profesor Ardiani keni diçka për të thënë, do isha shumë i lumtur që të hap mikrofonin dhe mund bëjmë një par bashkëbisedim, nuk e di si mendua prezantimin tim, ndoshta është shumë modest, por besoj se juve do keni diçka për të thënë. Atëherë shumë faleminderit. Realisht për gjej, edhe prezantimi nuk është se ka nevojë për shumë fjalë pas, sepse është i përqendrum, i përmbledh ato njohurit kryesore që ne dim, duke zhvesh nga disa bishta ideologjik. Pra këtë informacion e din gjithë shqiptarët. Dhe edhe nëse do hija unë të një të parashisja informacion të ri, prap do si edhe një informacion që e din gjithë shqiptarët. Qështja është, dadhimi është të këto bishtat, të këndërhyrjet, të këndërtekstet, të cilat e kanë transformu, në base dhe ka qenë një farë vazhdim pushtimi, sepse historia, nëse nuk merret në dorë, si thush, e përjetëson pushtimin, ose përjetëson qoftë dukurinë e mirë, qoftë dukurinë negative. Kështu që ato të cilat u përmenin shumë qartë,
janë të qarta dhe problemi është tek kontributi që njerëzit dëshmitar të japin historisë. Nga njëherë, ne kemi atë manin për të thanë që historianet, mirë po të shohim ka raste në botë, dhe besoj se edhe Shqipëria futet tu ku ofici historianit ka qenë ma shumë shtremrimi historisë, dhe ajo nuk ka ndonjë shkencë të madhe. Ajo historie jona, shumë e pasur, po shumë e dokumentume, shumë e qartë, ka nevoj thjesht vendoset në shina, në linjat logikës. Jo ndonjë logikë të madhe filozofike, ku dihon metodologi të komplikume e tjerë, por të logikës thjesht. Dhe nga një herë ne habitemi me aftësin e njerëzve jo historian për të kuptu, për të artikulu diçka ndryshme, diçka qenësore, diçka të bukur, diçka të kuptimshme në lidhje me historinë. Dhe njëkohësisht habitemi me atë ngulmimin e të ashtuquajtërve, pra atyre që e kanë e marrin përsi për këtë ofici të titull historianëve, për të qëndru inert, palëvishëm, për të mos ndryshu qëndrime në përputhje me logjikën. Edhe pra si thosh, ajo fusha e fundit ku ka met, pa u demokratizu, mbase ne nuk jemi demokratizu, por kemi kalu një farë anarkie, por gjithsesi më mirë se sa burgu dhe izolimi komunist, por fusha fundit e cila nuk është demokratizu, ka met ende në periudhën komuniste, është historia. Kështu që ju falenderoj shumë, ka shumë për të folë për këtë bashkë, por historia është shumë planshe, ka shumë për masa, pushtimi është i qartë, rezistenca është e qartë, shfrytëzimi nga ata të cilët hienat, le të themi, që ishin gati që në momentin që ndryshojnë ato ekuilibra gjeopolitik ta shfrytëzojnë, gjithashtu është i qartë, që është ja se peshimi i kësaj me atë e tjerë don pak si thush dashamirësi, do një farë që nëjmi humanist, ma shumë se sa shkencor, dhe është pikisht kjo rezistenca, sepse pushtimi si regull është synu që ndollë ma heret, dhe që në vitin 1915 realisht, pra është se mos, por është shty në kohë pikisht për shkak të aftësisë, se asaj klasë politike, ne themi mërët i zokë, duhet të themi, por mërët i zokë kishte edhe shokë të mirë të aftë, të mirë formumë me vlera të cilat ne zyrtarë tanë ma nuk i kanë arrit ti rimarin, ne nuk kemi ma një shtres tjilë jo në Shqipëri në Tiranës, po asë në Kosovë, në asë një zonë të Trojeve ku banojnë shqiptarë në kompakte, pra edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Macedoni, edhe në Malzi, edhe në diaspor, ne nuk e kemi arrit nivelin, sepse nuk ka të bëjnë thjesht me nivelin intelektual, po naturisht ka të bëjnë me formimin edhe me qëndrimin human, me vlerat që bartë se cilje tjerë. Dua të shtoja diçka në të që thatë, se jam plotësisht dakord. Se cili nuk është historian, po se cili ka një histori. Absolutisht. Se cili nuk hynë histori, por të se cili hynë historia. Absolutisht. Dhe pranej masivizimi dhe ajo brendësimi i historisë për hatër të historianëve është e dëmshme,
Dhe unë them që ne ja për shembull dikush do thoshte jo po pse kush është ky Enrisi që do merret me histori e kupton mirë po unë idet më originale i kam pa tek ata që nuk janë realisht historian dhe ky është gjithashtu një rast për ta përmend edhe në rastin konkret pra të kësaj ligjërate faleminderit prezantimi se cili është palos historinë në varësitë të gjëndës të ti shpirtërore pa dëshim normal, edhe objektiviteti, realiteti është si tu shkat peshën e vetë, por gjithçka fillon nga qëndrimi i gjithë se cilit. Dhe kjo është ajo për cilës ne vujmë, dhe besoj se do vujmë edhe pak. Do shta me disa, modestisht, disa bashkëbisedime tida dhe se cilin me kontributet që ka ju keni kontribut jashtëzakonshëm, profesor, sinqerisht, ju a them dhe jam i bindur në këtë që po them dhe jam shumë i nderuar që po bashkëstudojmë bashkë për herë të parë. Faleminderit shumë. Sepse mendoj që një ngjarje historike për dikë nuk është asgjë, por për një tjetër mund të jetë gjithçka. Absolutisht. Kur historia mbetet thjesht në shtresëzimet e ulta, ajo mbetet për peng ose siç e thatë ju, domethënë i qarqeve të themi politike. Por në kuptimin sociologjik të fjalës, historia na ndihmon për të njohur për të bërë lidhje midis të shkuarës, së tashmes dhe të ardhmes tonë. Dhe në rastin konkret, nëse më lejoni, mund t'i bëj një pyetje, por shumë modeste, në rastin e 7 prillit, meqë sot është dhe përvjetori, juve si mendoni? Përse historiografia të themi komuniste, po dhe këtyre 30 viteve, zyrtare themi, nuk i ka dhënë hakun sistemin e mbrojtjes së Shqipërisë, ajsa ka qenë dhe dëshmorëve që kanë dhënë, edhe pse një pjesë është dhënë, po një pjesë është lënë hares, ose kontributi ushtarëve, oficerave, majorëve të mbretërisë shqiptare, të mbretit zot, pse akoma vazhdohet edhe 30 vite mbrapa, si më thënë, dhe po paka shumë e njëjtë i version është, nuk është se ka ndryshuar shumë. Besoj që kjo ka të bëjë me faktin që edhe menimi historiografik edhe opinioni që kemi ne për historinë është pjesë e tërësisë. Kështu që është e pa mundur që si tush kemi rrugë pa gropa dhe ose rrugë me gropa dhe histori pa gropa. Kështu që ose të kemi rrugë të pista dhe histori të pastër, është e pamundur, nuk ekziston. Kështu që përderi sa kjo është situata, do të në përgjësi, nuk mund tjetë, si të thush, asë një fush, mund tjetë një që prejnë, për një arsye të caktuar, por si regull, nuk duhet kemi pritshmëri shumë të mëdha, nëse krejtë që shëria nuk ban një hap cilësor për para. E kuptaj, shumë e qarë. Besoj se jemi dakord të dy që një pjesë e madhe shqiptarëve nuk kurse e din tamam çka ka ndodhur natë ditë. Atë ditën që kanë, si më thon, pasaj dhe por para saj. Ose të paktën është dhënë vetëm një version ai që është mësuar nëpër shkolla. Po, padyshim që ai version është sepse jo, unë mendoj se versioni zyrtar praktikisht është minorancë. Por çështja është se ka fuqinë vetos, kuptimi asaj që nuk është se pyet kush masën, dhe unë nuk besoj se masa i hën ato thore që i thojnë në Prishtinë, Kosovë, ato pa logjikat që ka si ne historiografia si drejtim mainstream si i thojnë. Por edhe thjesht që ndonin indiferent, sepse, si që thash, janë prioritetet tjera, dhe, por, unë besoj se këto rjetet sociale, ja, për shembull, në këtë rast konkret, janë diçka shumë pozitive që duhen mbështet. Dhe besoj se shumë njerëz, janë më të qartë sot përmes demokratizimit të aksesit në burime, se sa do të ishin dhe them që jo vetëm momentin që i marrin ato mësime në shkollë fëmijët, nxënësit, por
pas atij momenti ose gjatë atij momenti, ata fillojnë krijojnë një farë dyshimi në versionin mainstream dhe pastaj e harrojnë tërësisht sepse gjonat e ndërlikuara harrohen. Duan shumë resurse përsëritje të tjera, prandaj edhe përsëritje nëpër media dhe realisht pak kush i beson, sepse njerëzit nuk priren të besojnë gjërat të cilat janë të palogjikshme. Përsëritja është mama e dijes, themi ne. Absolutisht. Sidomos se gjërat të mira, sakta. Patjetër. Prandaj jemi mundur dhe mundblet, sepse për mendimin tim ky është një përkujtim i një ngjarje vërtet shumë tragjike, po që mund të shërbejë si çdo gjë e keqe, themi ne ka një të mirë. Mund të shërbejë për të pasur një dije ndryshe, për të pasur një reflektim, për të sapur dhe për të ardhur ndryshme. Nga ku po ta dim nga kemi ardhur, ku kemi qenë, mund ta dim dhe ku jemi. Edhe besoj se do ishte interesante, mendimi juaj, nëse doni, nëse nuk doni nuk ka problem, po të paktën gazetat e kohës, të paktën perëndimore franceze, britanike, po dhe amerikane e thonë dukshëm që është një pushtim i mirëfillt, një invazion totalisht i padrejtë, raporti forcave është totalisht i pakrahasueshëm. Besoj dhe ju jeni dakord në këtë pikë, domethënë. Jo, mu nuk më pyet kush në këtë punë, por është vetë qeveria italiane që e quajnë invazion. Është invazion. Ata nuk e kanë fshirë fare, madje ata thonë por i krijojmë Romën e lashtë, po dolmen në spondën tjetër e tjerë. Pra ka qenë një periudhë shumë e vështirë për popujt e vegjël, por fati jon ka qenë që ne vinim kishim një shtres të mirë intelektuale, zyrtarës dhe njerëzish të cilët arritën të minimizojnë impaktin dhe sot, si që shini për shamu në rastin e Kosovës, kushtet janë qina fish, mira fish ma pozitive, ma atleta, sepse nanën tonë kemi fuqit realisht shrimtare që e kanë shiru, jo e fuqit të ushtu se tjerë. Me gjithat ne nuk kemi në gjenje që ta shfrytëzojmë. Pse? Sepse nuk kemi vlera jo të, do thot, kemi shtres intelektuale, politikë bërëse, opinion formuese, e cila nuk është e denjë për detyren që ka kap në dorë. Po, me doni që në atë ko, ka pasu një farë shtres intelektuale në vitet 30, të cilët... Ajo ishte shtresa që vinte nga si tush, nga jo tradita e gjatë, perandorake, tej etnike, tej shqiptare, dhe praktikisht ata nuk ndjeshin inferior si që ndjehemi ne sot, ndajt hujve, sepse për vetë formimin e tyre, që të gjithë, nëse personat konkret, në vitin 39, se janë pak vite nga ajo, nuk kanë qenë të angazhum direk, ose pjesë asaj shkolle, kanë qenë pjesë atyre rrethëve, atyre familjeve, të cilat i kanë brumos me atë, me mungesën e ndjenjës inferioritetit ndaj kujt do. E kundër të ndohë sot? Është e vërtet që unë kam lumtuar pak shtypin shqiptarët kohës, kryesisht për materialet muzikore, muzikës themi tradicionale, po dhe për materialet shpirtërore. Unë përmend këtu revistën Njeriu, revistën shpirtërore, e cila gjatë periudhës të pushtimit Italisë, edhe më pas Gjerman u shkrua, kër redaktori cilës ishte profesor Ferit Vokopola, një ndër filmtarët e pamërsisë, niveli i shkrimeve në këtë revist, profesor, besoj ju e dini për këtë flas, nuk e kam pasur kur në një revistë shqiptare më vonë, do të them, deri në vitin ditës së sotme. Jam habitur me nivelin intelektual të mendimit të intelektualëve të viteve 30-40 në Shqipëri. Padyshim, absolutisht, jemi dakord në këtë pikë. Unë ju falenderoj se duhet të se folë. Atje, ju falenderoj që për kohën që ndatë me ne. Absolutisht, ishte kënaqësi. Ishte shumë kënaqësi dhe besoj do të shpresoj të takohemi për sebepet të mira inshallah në të ardhmen. Me kënaqësi në varësi të kushteve, po shpresoj që t'i kemi, dhe si thua duhet të bëjmë një doa që t'i kemi edhe kushtet e plotësuara, më marr pjesë në biseda të tilla interesante dhe të dobishme inshallah. Inshallah, jeni gjithmonë më pritur dhe jeni gjithmonë më shpirtshëm. Faleminderit juve. Faleminderit, natë mirë. Nuk e di në qofë se ka një, do një pytje ndoshta nga pjesëmarësit, qofë dhe pytje modeste, në qofë se zonja Iqbale kene një pytje, ose zonja Florinda kene një pytje, mi broma.
do shta modestisht do përpichem t'i përgjigjem. Nuk e di nëse Selma na dëgjon, apo jo? Apo jo dëgjoj. Po. Do shta mu të hapi mikrofonin që se duan, thonë di shkanë që se besej, apo jo? Po, ato mu të hapi. Ja, kam lënë si më të si opcion. Po, në qovë se nuk ka, dhe më thëmë, më thëmë do shta fjallën e fundit, sepse ishte një prezentim i shkurtër, për besoj frut dhënës edhe interesant për këtë temë. Shpresoj që në të ardhmen do të rivim me temat historike, për të njohur më mirë historinë tonë si shqiptarë, si që dhe profesor Ardiani, jo vetëm në formën zyrtare historike, por dhe në një formë të themi më afër vetvetes, pra botëkuptimin tonë, sa do i vogël i cili është, por është i sinqerë dhe është një hap për ta njohur më mirë realitetin. Sepse në të vërtetë, secili nga ne përmban një histori në vetvete, secili nga ne ka një pjesë të historisë, unë do shta të rregoj një histori të fundit të familjes time në këtë datë, sepse neve kemi akoma njerëz të cilët janë gjallë, kemi akoma njerëz të cilët e kanë përjetuar këtë pushtim. Dhe për fat keq në mediat shqiptare, mbar shqiptare në këto 30 vite të themi, sepse në kohën e monizmit sigurisht kanë qenë tjera konjunktura, po në këto 30 vite të themi në thojza demokraci, nuk kam parë, më thënë, që të flasin, ose do shta ka pasur, po nuk kam asisu dëshmintarë direkt të asaj që ka ndodhur, dhe të cilët sot janë gjithë një më të rralë, për fat kesh, me kalimin e viteve. Po në familjen time, gjyshja ime rrafet pas, dhe të regonde që kur avionat italian, për 400 aviona, një numër shumë i madhë në të vërtet, për një shtetë vogël si që Shqipëria, në atë kohë asë 1 milion balonë nuk ishte Shqipëria. Kur arrin në Tiranë, shohin qytetarët e Tiranës të cilët kanë marrë aratin, kur themi ne për të shkuar drejt fshatrave, sepse të gjithë kishin frikë me atë që po ndodh, nuk ishte asnjë, themi, një informacion të sigurt çfarë do të ndodhi. Ajo që dihet është që para datës 7, në datën 6 prill, pra një ditë më parë, mbreti Zok është takuar me ambasadorin amerikan në Tiranë. Dhe paka shumë aty ai sipas dokumentave ka kuptuar që Amerika nuk mbonte dot asnjë gjë, që gjithçka domethënë ishte, si më thonë, para përgatitur në atë formë që Shqipëria do pushtojë. Dhe sigurisht që fjalët themi ne përhapen dhe popullsia të paktën e qyteteve, sepse popullsia e fshatrave ishte më e mbrojtur edhe nga ana gjeografike sigurisht. Po dhe ajo kishte më pak akses të themi në media, ndërkohë që në Tiranë kishte Radio Tirana emetonte. Dhe një gjërat e para që bën pushtuesit fashist italian është të marrin në kontroll Radio Tiranën dhe sigurisht të bëjnë propagandën e tyre, siç e bën çdo pushtues. Por qytetarët, sidomos qytetet e mëdha, Shkodra, Tirana, Durrësi, Gjirokastra, Korça kanë qenë në ankth çfarë do ndodhi. Në familjen time ato kanë hiqur nga qyteti, kanë shkuar drejt fshatit. Pak a shumë neve kemi përjetuar gjithë luftën në Kosovë, sepse ne shqiptarët e Shqipërisë nuk kemi përjetuar direkt, po ama kemi përjetuar me zemër, domethënë, sepse ku kemi parë pamjet nga televizioni që i ndodhe shqiptarëve, vëllezërve motrave tona në Kosovë, pak të mua më ka ardhur domethënë një trishtim jashtëzakonshëm, sepse jo vetëm që po i bëjnë neve, po na bëjnë një shfarim etnik, një masakër, domethënë gjenocid neve si shqiptar, të themi si kom shqiptar, po të paktën ne në Shqipëri e kemi jetuar dy fish, domethënë me pikëllim sepse ishim dhe të pamundur për të shkuar për ndihmuar, domethënë e kishim të pamundur të jepim një mendim, domethënë ndihma jo më modeste ishte që ti prisnim të paktën në shtetin tonë Shqipëri, shqiptarë që erdhën në kushte shumë të vështira. Po neve e kemi përjetuar pak a shumë, ai sa mund të kemi përjetuar në zyra të themi në pushtimin serb në Kosovë. Po imagjinoni domethënë sigurisht nuk krahasohet si pushtim, nuk krahasohet patjetër. Por e kam thjesht në anën e ankthit, pra një ankth që një pushtim sa do të themi i fuqishëm ose sa do të themi më i zbutur siç mund të ishte ky rastit italian, po prapë me tange në avione pafund që flutronin në qiell gjatë gjithë ditës, me të vrarë domethënë, me bombardime sigurisht, dhe me ndryshim komplet konfigurimit të qyteteve, sepse nga dita në ditë, pra nga mbrëmja në mëngjes, njerëzit vijnë me një flamur të ri të varur në ministri ose në institucionet gjyqësore, i cili është flamur italian. Njerëzit vijnë me ushtar italian apo rrugë,
Pra krijohet një panik shumë i madh edhe qytetarët të paktën e Tiranës shkojnë në përfshatra. Pastaj ato e kuptojnë domethënë që ushtria italiane nuk kishte, në vërtetë ushtria italiane nuk kishte asnjë gjë me popullsinë. Edhe nuk kishte pse të kishte, domethënë sepse të fundit njerëzit në botë që mund të kishin bërë kesh italianëve ishin qytetarë shqiptarë, absolutisht. Shqipëria gjithmonë ka pasur marrëdhënie shumë miqësore me fqinjtë e vet. Shqipëria ka dhënë për Italinë, vetë Skënderbeu ka luftuar me vite të tëra, qoftë në Napoli, qoftë në mbretërinë e Romës, dhe ka pasur marrëdhënie me Venedikun, pra ka ndihmuar vetë ushtarakisht, ka shkuar, ka luftuar. Luftëtarët shqiptarë, domethënë janë me mira që ndërmohen që kanë qenë ushtrinë e Napoleonit dhe në ushtri të ndryshme europiane, sigurisht. Por ajo që duhet thoja është që gjithçka ndryshon me këtë datë dhe kam përshtypjen që dhe historia jo ndryshon, sepse për fat keq ajo mbretëri shqiptare ishte siç ishte me të mira dhe me të qiet e veta, kishte marrë një rrugëtim, kishte marrë një histori, pra historia shqiptare nuk nis nga zero, siç na e kanë thënë edhe Kinze, regjimi komunist, por historia është shumë e vjetër, më është me mira vjet. Po të paktën të themi mbas shkëputjes nga perandori osmane, Shqipëria në mënyrë shumë të dhimbshme, në mënyrë shumë tragjike e përgjysmuar, e coptuar, domethënë e ndarë në 6 shtete ndryshme, Shqipëria ai sa mbeti shtet e filloi një rrugëtim, falë dhe intelektualëve shqiptar, falë dhe traditës, e cila nuk u shkëput, falë dhe faktit që gjatë kohës së periudhës osmane, shqiptarët asnjëherë nuk e kanë ndier veten në inferioritet. Gjithmonë shqiptarët kanë kontribuar për perandorinë osmane, kanë qenë luftëtarë më të famshëm, kanë qenë kryevizira, kanë qenë udhëheqës fetar, kanë qenë udhëheqës universitar, si Hoxha Hasan Tasimi, themelues i universitetit të parë në Turqi, në Stamboll. Kanë qenë letrar, si Sami Frashëri, letrari më i madh i kohës në Turqi. Kanë qenë letërshkruesi të themit dhe të himnit të Turqisë, siç është Akif Bey nga origjina nga Peja. Por, ajo që duhet thoja është që gjatë viteve 20-30 në Shqipëri ka një harmoni fetare e cila na ndihmon të kuptojmë harmoninë fetare që ne kemi sot. Ajo është diçka e trashëguar, nuk është diçka që mbreti Zok, si më thënë atë shkopi magjik, vendosi që ne duhet jemi të rëndë me njëri tjetrin. Ne veshim të rëndë me njëri tjetrin. Edhe shqiptarët me vështirësitë e mëdha ekonomike munduan të krijojnë një jetë më të mirë për veten e tyre. Dhe në këtë periudhë kur Shqipëria fillon të kryon një farë prosperiteti, çdo dokumente të regonë, më thanë, që shteti shqiptar fillon funksionon nga gjitha drejtime, Shqipëria pushtohet dhe pushtohet një mënyrë shumë të shpejt, brenda ditës, nga një ndërfuqi më të madhe të botës, dhe nuk mbrohet nga asnjë fuqi tjetër, do duhen disa vite që të ketë një farë, të themi zgjimi nga trupat, të themi britanike, që ndihmuan Shqipërinë. Por, në të vërtetë ky pushtim italian largon edhe mbretin e Shqipërisë, largon edhe qeverinë e Shqipërisë, largon edhe pushtetarët shqiptar, të cilët ishin nxjerrur nga populli. Mjaftoni të shihni foto dhe video të viteve 30 për të parë deputetët shqiptar në asamblen kombëtare, në asamblen mbretërore më vonë, për të parë seriozitetin e tyre, për të parë kurrikulat e tyre, për të parë CV-n e tyre. Ato ishin njerëz që shpeshherë flisin disa gjuhë dhe flisin dhe gjuhët lindore dhe gjuhët perëndimore, pra ato ishin, si më thon, ull takimi midis lindjes dhe perëndimit, siç e thotë profesor Eqrem Çabe në librin e tij Shqipëria midis lindjes dhe perëndimit. Pra, Shqipëria kishte krijuar një Shqipëria ishte e njohur, është në shtetet më të vjetra në botë që njihet nga lidhja e kombeve. Por ky moment fatal largon një pjesë të madhe të drejtuesve shqiptarë të kohës me mbretin Zok në krye, të cilët janë të detyruar të largohen sepse ndryshe do të vriteshin, do të varëshin në qendrën e Tiranës në pushtuesit, të cilët kanë ndeshur ta vrasin, siç e thash më parë, edhe para pushtimit. Po me mbretin Zog largohen me kalimin e kohës dhe ajo pjesë, më thënë, të themi opozante e të themi e ushtarëve komunistë, të cilat në të vërtetë nuk ekzistonin në 39-ën. Ato që kanë mbrojtur Shqipërinë në 7 prill, me që po flasim për këtë datë, kanë qenë forcat nacionaliste shqiptare, forcat e mbretërisë shqiptare, e mbretit Zog, armata shqiptare mbretërore. Dhe me kalimin e kohës, edhe pse nuk është tematika jonë, dihet pak a shumë që lufta çlirimtare kthehet edhe në një luftë, të themi, të brendshme, për fat keq. Abbas Kupi, i cili është ndër personat kryesor për mbrojtjen e Shqipërisë në 7 prill, ai vetë detyrohet të largohet nga Shqipëria. Edhe pse nuk është, si më thon,
sepse nuk jemi kompetent në këtë pikë dhe nuk është qëllimi jon për të folur për atë që ka ndodhur gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Dihet që komunistat në fund të luftës arrin, si më thënë, që ato ta tregojnë veten si të vetmit luftëtar ndaj italianëve dhe ndaj gjermanëve dhe ta marrin pushtetin në një formë totalisht të dhunshme dhe në një diktaturë të vërtetë e cila zgjati për gjysmë shekulli. Dhe në të vërtetë ky pushtim i 7 prillit para përgatit terrenin për atë mundësinë më të madhe që kombi shqiptar ka jetuar përjetuar në kohën moderne përveç luftës në Kosovë dhe ka qenë komunizmi, ka qenë diktatura në Shqipëri, e cila vrau burgosi me mira shqiptar totalisht të pafajshëm, e cila shkatroi pjesën më të madhe të vendeve të kultit, xhamit, kishat, teqet, manastiret, e cila burgosi dhe vrau njerëzit ndër më të mirë që neve kishim formuar me shumë vështirësi në këto vite 20-30 për cilët po flasim. Dhe ndoshta nuk e di, Zoti i di që çka, po nëse ky pushtim nuk do kishte qenë i tillë në 7 prill, nuk i dihet, ndoshta sigurisht që historia e Shqipërisë dhe mbar kombit shqiptar do kishte qenë ndryshe. Po ndoshta edhe neve si shqiptar nuk do kishim vuajtur ato mizorit, ato tmerret që neve e dim sa çka kemi vuajtur në atë kohë të diktaturës më tegër në botë ose ndër më tegër në botë që kemi vuajtur. Pra kjo data 7 prill për ta mbyllur është një datë shumë e rëndësishme për të kuptuar që për te historisë, siç e tha profesor Ardiani, shumë gjëra përsëriten dhe neve, duke qenë se akoma dhe sot nuk kemi, si më thon, një koncept të qartë për atë çfarë kemi kaluar dhe nuk kemi një konsensus, siç kanë për shkak bifera vendet perëndimore, e kemi shumë vështirë të ndërtojmë një tashme dhe një tarme, të themi më të qetë me vetveten dhe me tjerët. Sepse neve sot kemi një lloj far të paktën shqiptarë të Shqipërisë, po besoj edhe në Kosovë majzhoni, dihen njëherë një lloj inferioriteti të pa nevojshëm ndaj fqinjve. Ndërkohë që Shqipëria ka qenë superiore në vitet 20-30 në shumë drejtime me fqinjët, dhe nga ana ekonomike dhe nga ana kulturore dhe në shumë drejtime të tjera. Por gjithë këtë periudhë, domethënë gjysmë shekullore për cilën folëm, e çojnë Shqipërinë në një terë, domethënë totalisht. Dhe për fat keq, dhe dokumentat të cilët historianët tonë duhet të hulumtojnë, jo vetëm në Tiranë, në dokumentat tona, po historianët tonë duhet të hulumtojnë në arkivat e Stambollit, patjetër, të flas për periudhën e perandorisë osmane, sepse për luftën italisë nuk ka edhe shumë rëndësi, ama për presën e shekullit 20 duhet të hulumtojnë në arkivat italiane, në arkivat britanike, në arkivat franceze, që janë ndër arkivat më të pasura në botë, të cilat pak janë hulumtuar nga studiosit shqiptar. Ato duhet bëjnë studime për mendimin tim krahasuese, pra të krahasojnë dhe studimet që janë bërë nga kolegët e tyre, të themi, në shumë shtete të botës, ti krahasojnë me njëri tjetrin, sepse historia e Shqipërisë, ai sa është shkruar në shumë burime që janë po aq në lindje dhe po aq në perëndim, ëh. Për këtë duhen dije, për këtë duhen njerëz të ditur, njerëz të cilët njohin disa gjuhë dhe me të gjitha qëllimet, njëti i mirë, qëllimi është shumë i rëndësishëm, i cili do të jetë larg konjunkturave politike, sepse për fat keq, profesor Ardiani e tha shumë mirë, historia shkruhet nga ato që urdhërojnë historianët, një farë mënyrë çat shkruajnë, pra, secili jep versionin e tij, po besoj se asnjëri nuk duhet presim, siç e tha profesori, nga historia ose historiografia zyrtare. Secili duhet t'japë kontributin e tij, më shumë unë modestisht përpoqja të bëj një përkujtim, fola pak për çfarë ka ndodhur, themi edhe në familjen time, si është përjetuar, këtë nuk e thash, po e them tani, të themi ardhja e partizanëve në Tiranë 7 nëntor 1944, në familjen tonë, po në gjitha familjet tiranëse që unë njoh, është përjetuar si pushtim i Shqipërisë, i mirëfillt nga forcat komuniste. Aq shumë, domethënë, kanë qenë të shqetësuar të parë ta në gjyshet dhe gjyshet tonë, se që ne kanë thënë, tani fillon, domethënë, fundi jonë. Sepse gjëja e parë për fat keq që komunistat bën, dhe kjo është një ndër pasojat e pushtimit italian, që neve na nxorën nga historia të cilin kishim nisur, është që të pushkatojnë, të vrasin parinë e Tiranës, është që në të gjitha shtëpijat kryesore të Tiranës të hynë të marrin pasuritë, të cilat njerëzit kishin vënë me gjak ato pasuri. Nuk kishin pasuri që janë vënë siç janë vënë sot, shpeshherë. Edhe kjo është diçka shumë tragjike dhe kjo është një ndër pasojat për fat keq të asaj tasaj periudhe që ndodhi. Nëse ka dhe një pyetje fundit, ndoshta mund modestisht mund t'i përgjigjemi ose
bëjmë një bashkëpunim fundit, nëse nuk ka, mund ta mbyllim këtu, duke ju falendur edhe një herë për pjesëmarrjen. Po presim edhe pak nëse dikush ka diçka për të thënë. Nëse nuk doni të hapni mikrofonin, mund të përdorni chatin, vetëm ta shkruani pyetjen dhe do e lexojmë. Ne themi në frëngjisht, pa të question, bon question. Shqip, nuk ka pyetje, është pyetje mirë. Pa pyetje është më mirë. Shumë, pak a shumë. Është prej një orë. Edhe njërë shumë falimderit për pjesëmarrjen. Dhe shpresoj të takohemi në